Nuk muj mi hup shok për një frerë. Po të rrathoj ke veç dashnia. Po të rrathojshin edhe familjarët. Po familjarët do të më thonë, pas ka shku me partnerin tënd? E asaj familjare çka i the? Veç knaqu. E tash janë hala bashkë të dy? Jo. Ma shumë të rrathojnë djemt a çikat? Ma shumë femnat. Për shkaqe materiale, për senet luksit, materiale. Për nashta të e dasht një djalë që atë femër, po si të gjenë dikën që ka parë ose ka diçka materialisht, diçka ma shumë se që ai e lenë. Apo më tregon çika xhelozia është smundje. Po, shumë bile. Shumë bile. Po. Është. A jeni xhelozi të dyja tregon? Unë heq. Ti si xheloze? Për shembull, nëse partneri ju ish do me pi kafe me shoqë, qysh ishte reagu jo? A kishte të lon? Ti ti na kallzon mas pari? Nëse i ka shoqe që më te, tash në shoqni, edhe unë nuk muj mi hup shok, ta bëden që i kam më te, për një frerë, po asaj s'un i hup shok ose shoqet për mu. A bëden, do të me kon lidhja, që me thonë, barabart. Reciproke. Po, Okej. ama xhelozi, pa xhelozi s'ka dashni. Pa xhelozi s'ka dashni. Tregom një, Unë se kisha lëmë do me shoqe. pse? Që është, E ti për shembull, ai ty për shembull sot me dal as ti me shok? Çka kishe i bërë? mos dal heq. S'dal hiç? A një tradhtu në herë tregom një. Po, Je tradhtu. Po, Je tradhtu. Tregom qysh e keni kuptu, shumë ti qysh e ke kuptu Marigon që je tradhtu. Qysh e kuptove që me si të mi e kum po. Ku e pove, qysh e pove? Tash, su me kallzu, ama me si të mi e kum po. A ka tradhtu me një më të mirë se ti me më të Një keq? më shfart të mirë. S'tu ka thua s'te kuma. Ja, më çfarë. E ti? Ti tregom. Qysh e zonën tradhtia të filonit? Po, ja nisi një herë bën tu ftoft prej lidhjes, tani vret, po, masanej, jam që si personi që intuita jam, a më kur të ndjen që atë sen e di që qashtu është. Po e ki ndje që do tradhtu? Po, edhe u zbulu plus edhe vetë ka tregu se një njeri që s'ka, që me thonë, moral as karakter, E bën atë sen? po, e bën atë sen plus edhe vetë që të kallzan. Okej. Kështu, tregom një, a e kishe fol tradhtin? Ti? Pa, jo. Jo. Marigon, Unë e kum fal. e ki fol. A e ke ro pishman që i ki fol tradhtin? Po, shumë bile. Ama nuk po të rrathoj ke veç dashnia. E kush po tradhton? Po të rrathojshin edhe familjarët. Ju ka tradhtu një familjar? Po. Ty Marigon? Po, Qysh tradhtoj familjar? Qysh mund të tradhtu një familjar Marigon tregom? Po, Qysh ka tash. tradhtu ty? Në familjare? Na, Do më thonë familjare, do më thonë, tash me sa pe kuptoj unë, e? Po. Do më thonë, pas ka shku me partnerin tënd? Familjar, a i ki pas shumë ngata? edhe kum besu edhe kum la me ta me nejt. Kur, Që ki pas bashkë atë vajzën? jes tash, le tash. Tash le, Sfina ka fellet. bu vaki ajo. E asaj familjare çka i the? Veç knaqu. Veç kënaqu. E tash janë hala bashkë të dy? Jo. Si janë? E që jeni mos vetë të dyja? Qik doje se kam. A e keni të njëjtë qatë person që... Jo, jo. Jo. Jo, qatë vajzën. Jo, jo. E familjarët e tua e kanë ditë për atë djalin? Se a do më thonë ka është nxezën. Se ka thonë lidhje familjare. Jo, se ka. Qa e kishit tonë ato në djemë të cilë tradhtojnë? Mos tradhani, se ma mirë nuk gjeni. Nuk hupet një femër, A gjojnë, më mirë se na. Se më bëne veskina. Nuk hupet një femër për një natë, si për shembull për një kënaqësi. Një femër që don me shpirt dhe mundohet me i bo tonat për ty, nuk hupet për një kënaqësi. Kur e din që mundet me të shfrytzu që ajo femër, edhe nuk bën me hup një femër që don, o vlla. Tregom, cila është gjëja më e madhe që ki bu për ish partnerin tënd? Gjithçka. Si për shembull, E kom dasht. Do që sa më e madh që bu për tokun, dashnin që e jep. Po. Po se ka vlerësu. Gabim. Me dasht, mas tepër. Se me dasht. S'ka. A ma shumë tradhtojnë djemt a çikat? Bëni Dy part. Pse po thu Marigon? Ma shumë femnat. Për shkaqe materiale, për senet luksit, materiale, për nashta, që me ta spjegu, është e dasht një djalë që atë femër, po si të gjenë dikën që ka parë ose ka diçka materialisht, diçka ma shumë se që ai e lenë, po kupton. Që femna është gjendje me të E për një djemë po tradhojnë për bukuri, për trup, për sen tjetër s'tradhojnë. A ja vlen shembull me tradhtu një djalë vi sherri kirreve, sherri parëve? Kur njët. A ja vlen një djalë me tradhtu Kur të dojsh dikën që thot, gjyshja jam thojke, kur të dën dikën, në tokë me flejt, a vdin bile din që o të dasht edhe e kin kra, a po kupton? Se nesër mas nesër gjithçka ndreqet. Kur je dy veta, në mi ndreq krejt sanet bashkë, a po kupton? Tregom, a ishe konë në gjendje ti me u martu me një djalë i cili s'ka shtëpi? Po, e kisha bo bashkë me të, veç a është që më don, ose a më beson. Ti Marigon? Edhe unë njëjtë. Njëjtë. Do me thonë nuk luan rol për juve a ka pasuni, a ka kerre. Se unë vetë punoj, kom qef edhe ai me punu edhe mi ndreq krejt senet bashkë, a po kupton? Se sot është një jetë që munësh, janë pagat e mira nashta, a po kupton? Me dy paga munësh me ndreq diçka, me tubu dhe ndreq. Tash unë shtek që e tradhtoj njerin që më don, për një njeri që nashta s'është as i jemi as i kërkujt, a po din për një kënaqësi ose për për një çantë, për diçka të luks kur një. Çka i kishte thonë atyre djemve të cilët ju kanë tradhtu sa u kanë ditë vlerën ti? Çka i kishe thonë? Mos u kthe. Ti? Njëjtë. Mos u kthe. Po na njëjtë jam mendimet të njëjta. Çika unë ju përshëndes. A di pse si kisha i kisha thonë mos u kthe? Se e ka tepru. Me çka e ka tepru? Çka bën ai filani që e teproi? Me gjithçka. Si për shembull? Me nënvlerësim, me nënvlerësim, me nënçmim, plus me tregu në sy që jam tu tradhtu, jam tu dalë me femra tjera. A ke vujt për to tregom? Jo. S'ke vujt? Ndoshta jam ni keq. A ke kajt njëherë për to? Po. Ke kajt? Ti? Po qat po. filani që ta ka marrë çika familjes. Po. Ke kajt për to? Normal. Ama jo qatë që të koka, por ditën tjetër. Ditën tjetër. Ama e kom vrejt që s'pja vlejke. S'ja vlejnë. Se... A ma shumë vujnë femrat a mashkujt. Qyre, femrat vujnë, a? Ama unë jam femër, unë e kom qëto shoq, unë e shprehna lirshëm me të, unë e qes. Po si për shembull ti je mashkull, ti ndoshta s'un shprehesh qaq lirshëm me shok tonin, ti e vun ma keq, apo din ti e pason ma keq. Ndoshta ti e shfryn qatë vujtjen në vujtjen, në adrenalinë, ose në raki, ose në diçka tjetër, apo kupton, na femrat jena që mundem mu shpreh dikun, ama ju djemtë jeni.